Dashi. Marrëdhënia juaj me atë që keni në krah do fillojë të përmirësohet gjatë kësaj dite. Do jepni shumë nga vetja vetëm që partneri të ndihet sa më mirë. Beqaret do kenë takime të rëndësishme të cilat mund t'ia ndryshojnë edhe jetën. Në planin financiar Urani do ju këshilloj të tregoheni sa më të matur me shpenzimet. Po ja dolet sot gjendja do përmirësohet. Demi. Do jeni me shpresë se kur sot në jetën tuaj në çift dhe partneri do ndihet më mirë në krahët tuaj. Ai do ketë vërtet nevojë për fjalë të ëmbla dhe për gjeste të ngrohta. Beqaret do bëjnë mire mos thurin projekte pa gjetur me pare personin e duhur. Për financat do jeti një ditë përgjithsisht e qëndrueshme. Yjet do i keni gjithmonë pas vetes. Binjakët. Nëse jeni në një lidhje duhet me patjetër të ruani vetë kontrollin, ne të kundërt do lindin edhe debate. Ju që jeni në kërkim të shpirtit binjak duhet të bëni zgjedhje të kujdesshme. Disa mund t'ju afrohen edhe për interes. Financat nuk do jene shumë të stabilizuara, kështu që ju duhet të tregoheni shumë të matur me shpenzimet e tepruara. Gaforja. Në jetën në çift do keni debate dhe zënka. Situata do jetë mjaft delikate dhe ju duhet të keni kujdes me ato që do thoni. Një fjalë e gabuar mund t'ju çojë edhe në një ndarje. Nëse jeni vetëm do takoni personin e ëndrave. Me në fund. Financat do kenë nevojë për me shumë kujdes dhe një menaxhon me të mire. Nëse shpenzoni pa menduar do shkoni drejt katastrofës. Luani. Jeta në çift nuk do jetë ajo që keni pritur. Puna do ju hajë shumë kohë dhe nuk do i kushtoni vëmendjen e duhur partnerit. Beni kujdes sepse ai nuk mund të durojë shumë. Beqaret nuk do kenë fat në dashuri, por kjo nuk do të thotë që do mërziten. Financat duhet të mësoni t'i menaxhoni me kujdes në mënyrë që të mos keni asnjë problem me vonë. Bëgjëresha. Beni kujdes me jetën sentimentale gjatë kësaj dite. Do ankoheni aq shumë tek partneri juaj sa që në një moment ai mund të mërzitet dhe mund të zhduket nga jeta juaj. Beqaret do kenë shumë mundësi për të takuar dashurinë, por duhet të tregohen të kujdesshëm. Me parat do keni shumë fat, por nga ana tjetër do keni edhe një dëshirë të shfrenuar për të shpenzuar. Peshorja. Jeta sentimentale do jetë e qetë. Nuk do keni as probleme të mëdha, por as pasion nuk do ketë. Lërjani çdo gjë kohës. Po ta mendoni me kujdes është më mire kështu. Beqaret do kenë takime me persona të ndryshëm, por nuk do vendosin asgjë. Financat duhen pasur në vëmendje gjatë gjithë kohës. Çdo shpenzim duhet të kryhet i mirë menduar. Akrepi. Marrëdhënia juaj me partnerin do jetë e mbushur me mirëkuptim dhe bashkëpunim gjatë kësaj dite. Priten edhe surpriza nga të dyja palët. Nga ana tjetër ata që janë vetëm do i japin fund beqarisë. Ai që do takoni do e përmirësojë jashtëzakonisht të përditshmen tuaj. Nuk do e kufizoni dot vetëm për shpenzime dhe kjo do bëjë që financat të marrin ta të pjetën. Shigjetari. Klima për jetën tuaj në çift do jetë mjaft e kontrastuar sot. Beni shumë kujdes me çdo gjë që do thoni nëse nuk doni të keni probleme të mëdha me partnerin. Beqaret do kenë takime pa fund, por do jene shumë dyshues me të gjithë personat. Në planin financiar mos prisni ndihmë nga askush, por merrni sa më shpejt masa që ta stabilizoni situatën. Britsjapi. Në jetën sentimentale të çifteve do mbizotëroj qetësia gjatë gjithë ditës. Në këtë mënyrë do e keni me të lehtë të komunikoni me të. Beqaret nuk duhet të harxojnë energjinë e tyre duke kërkuar me kod personin e ëndrave, por duhet t'ju kushtojnë me shumë kohë miqve. Financat do i menaxhoni me shumë kujdes e maturi. Nuk pritet as problemi me i vogël në këtë plan. Ujori. Në jetën në çift do keni shumë zënka gjatë kësaj dite dhe herë situata do bëhet e padurueshme. Vetëm duke folur me partnerin mund të zgjidhni gjithçka.
Për beqaret nuk do jetë një ditë shumë e pozitive. Mundohuni ta hiqni pak mendjen nga dashuria. Me financat do keni fat dhe do arrini ta përmirësoni jashtë masë gjendjen në të cilën ndodheshit. Peshqit. Ditë e bukur dhe e mbushur me momente entuziazmuese kjo e sotmja. Do kaloni çastet e paharuara të cilat për shumë kohë do ju mbeten në mendje. Beqaret do kenë vetëm dëshirë të joshin dhe të flirtojnë. Në planin financiar do jeni shumë me fat dhe jo vetëm që do shpenzoni aq sa doni, por do hiqni edhe disa para mënjan. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, shobizi, horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i personazh.